Dita e shtatë e protestave në kryeqytet për vrasjen e 25-vjeçarit Klodjan Rasha kanë qenë më të qeta. Kjo edhe për shkak të rënies së numrit të personave që morën pjesë në të. Po ashtu protesta këtë të martë janë zhvilluar në disa qytete të ndryshme të vendit. Në Durrës është zgjedhur një formë e veçantë proteste, ku në protestën e radhës të thirrur nga të rinë në rrjetet sociale në Durrës është shfaqur një arkivol. Ata kanë përshkruar në rrugë në krah të bashkisë gjithë sheshin Liria për ta vendosur arkivolin më pas para pallatit të kulturës. Shqipëria Europiane, demokracia, kush e ka radhën, ishin disa nga pankartat e vendosura në arkivol, ndërsa mbi të ishte shpalosur flamuri kombëtar. Një nga të rinjtë që mbante arkivolin ishte edhe kreu i FRPD-së në Durrës, Artjon Bajrami, i cili ka debatuar edhe me efektivët që i ndaluan të marshonin me arkivolin në krah. Por pas këtij momenti, Bajrami së bashku me disa të rinjtë të tjerë janë shoqëruar nga efektivët e policisë në komisariatin e qytetit të Durrësit. Protesta janë zhvilluar edhe para ambasadës së Shqipërisë në Prishtinë, ku disa studentë ndezën sot qirin për të shprehur ngushëllime për vrasjen e të riut Klodjan Rasha.